policore rreth ngjarjes se si ka ndodhur vërtet kjo ngjarje dhe cilat kanë qenë shkaqet e vërteta të vdekjes së 32 vjeçarit Lear Kurti. Ndërkohë jemi interesuar edhe në institutin e mjekësisë ligjore, pasi 32 vjeçarit është bërë autopsia dhe ekspertiza mjeko-ligjore për të përcaktuar shkakun e vërtet të vdekjes së tij. Ndërkohë nga kjo agjenci nuk kemi marrë një përgjigje dhe informacionet janë hermetike. Ndërkohë pas kësaj kam komunikuar me baban e 32 vjeçarit i cili më ka komunikuar që ende nuk din të vërtetën se si ka ndodhur ngjarja dhe nuk ka pasur një sqarim nga policia e shtetit. Ai tha se është lajmëruar për ngjarjen pasi ka ndodhur ngjarja dhe ka qenë në banesë kur është njoftuar për vdekjen e të birit dhe ende nuk ka një version zyrtar, një sqarim zyrtar nga policia e shtetit se si ka ndodhur ngjarja dhe pret që të dalë ekspertiza mjeko-ligjore për të zbardhur shkakun e vërtet të vdekjes së 32 vjeçarit. Për këtë janë thënë dhe janë aluduar dhe shumë informacione të tjera që nuk janë të konfirmuara zyrtarisht. Sikur 32 vjeçari ka qenë i sëmurë, po ky informacion nuk është i konfirmuar zyrtarisht dhe nuk ka një kartel mjekësore, pasi ende nuk ka dalë ekspertiza mjeko-ligjore dhe autopsisë së 32 vjeçarit për të caktuar shkakun e vërtetë të ngjarjes. Pra, e gjitha kjo rezume tregon që rrethanat e vdekjes së 32 vjeçarit Lear Kurti janë ende të paqarta.